lindet një njëri, nga gjini dhe u ton, të ri me lot të vakët, nga thelbi shpirti ton të shkrihet në dëshirë të flakët, për një gen të ri, të lindet një njëri, pa ull në balë, por që me fjalë të pushton, që të rëmben që të cine banxakun të të vloj, rëkaj, e bansunin në lekshtin të zjetoj, që në përsheku në dërgjegje në të raton, të dali një njëri, të nkambi një kotë re, të kryoj një epope, dhe lauta të këndohet jeta e re. Të gjitha kombet po dehen në epopet veta, flake zjarë me tyre në i përzhiti fytyrat, dhe në përto një nga një poshtojnë rullat, e në nkambe mi krye tins puna i kjeta. Liri, o liri dhe gaforja gëzonë, për gafora ashtë. Liri, kur plok shtin dërgjegje gjallon, jo liri nuk ashtë. Të lindet një njëri, i malë si malëni, dhe ndërgjegje tona t'indezi në dashni, për një ide të rejt, albujar, për një agim të lumë e të drejt komtarë.